botës titullohet romani më i ri që ka promovuar në Beratë dje autori romancier Namik Dokle. Vetë Dokle ka qenë i pranishëm dhe ka përcjellë përmes mikrofonit të televizionit Berati mesazhet e këtij romani. Në Pallatin e Kulturës, Margarita Tutulani u zhvillua promovimi i librit Lulet e Skajbotës, i autorit Namik Dokle. Romani ka mbledhur miqë lexues, ardhashës, si edhe autoritete vendore. Ishte i pranishëm deputeti Fadil Nasufi, kryetari i qarkut Fatlia Dilaj, botuesi Fatmir Toçi e të tjerë. Dokle erdhi për herë të dytë në Berat në arkun e pak viteve, jo me statusin e politikanit tashmë, me të cilin jemi mësuar ta shohim në 27 vitet e fundit. Shkrimtari Dokle ka patur shturfej lexuesve në Berat, këtë herë me një roman dallueshëm për vlerat dhe mesazhet universale që përcjell. Vetë autori Dokle është shprehur i kënaqur gjatë një interviste për mikrofonin e televizionit Berati për prezantimin e romanit të tij në qytetin tonë, tek flet për një të tretë roman, një përmbushje të triptikut. Autori përcjell për mikrofonin ton edhe mesazhin e veprës. Ky është libri që merret me dramën e emigracionit. Domethënë të gjithë shqiptarët, po jo vetëm shqiptarët, edhe shumë popuj të tjerë e kanë vuajtur këtë dramë të emigracionit, lëvizje të pakontrolluara, lëvizje nga varfria, lëvizje nga çështje problemet sociale. Dhe në qendër të librit unë kam vënë pikrisht këtë dramë të emigracionit, natyrisht ka edhe element të tjerë të jetës përditshme, po ajo që ka e dallon këtë libër, nuk merrem me emigrantët që janë jashtë Shqipërisë, po me dramën që ata lejnë këtu. Pra me babalarët që ngelen pa fëmijë, me nënat që ngelen pa djem, me vajzat që ngelen të braktisura, sepse të gjithë djemt kanë ikur në emigracion e kështu me radhë. Natyrisht, brenda kësaj teme, pastaj përfshihen edhe shumë element social dhe të jetës përditshme të njerëzve, ndërkohë që Berati ka qenë një nga qytetet ku unë kam promovuar romanin e parë, që e përmendët edhe ju brenda një harku kohor të shkurtër. Romani i parë titulloi Vajzat e Mjegullës, romani i dytë është Lulet e Skajbotës, dhe kanë të njëjtën gjeografi letrare të themi. Pra, ngjarjet e romanit të parë dhe ngjarjet e romanit të dytë dhe të një romanit të tretë që jam duke shkruar, të gjitha zhvillohen në të njëjtin mjedis letrar, mjedis gjeografik, që është në një zonë në veri të Shqipërisë, ndërkohë që koha e ngjarjeve është me një diferencë prej 20-25 vjetësh. Pra, nëse ngjarjet e romanit të parë, Vajzat e Mjegullës, zhvillohen në fund të viteve 50, ngjarjet e romanit Lulet e Skajbotës zhvillohen në fund të viteve 90. Pra, ka një ndryshim kohor, por disa probleme, disa drama, disa vuajtje dhe dhimbje mbeten po ato. Në një farë kuptimi, të dy romanet i përshkon linja e dhimbjes për atë çfarë ne nuk arrim të realizojmë atë që duam, qoftë për vete, qoftë për fëmijët tanë. Në këtë kuptim është një luftë e brendshme, një luftë e karaktereve dhe të personazheve të dy librave që midis kësaj vuajtje, këtij presioni, këtij represioni, këtyre strapacimeve që nuk janë të ralla, po janë bërë tashmë të zakonshme, gjithë përpjekja është si të ruajmë vetveten dhe të mbetemi gjithmonë njerëz. Pra, thelbi ose mesazhi kryesor i të dy romaneve në kushte të ndryshme, në kohë të ndryshme është që secili prej nesh duhet të pyes veten, jam apo nuk jam njeri? Dhe duhet të luftojmë për të qenë dhe për të mbetur njerëz.